pra leo të ndërsëm, gjithashtu vlera për nga merit Allah, fama për nga merit Allah, qife kur Allah azze o gjell e ka dërgu për nga merin Allah në kohën dhe gjeneratën më të mirë. Aisha transmiton dhe thot, e pytën për nga merin sallallahu alaihi wasallam, cilët janë njerëzit më të mirë, tha për nga meri Allah janë ata që jetojnë në shekullin tim, e pastaj ata që pasojnë, e pastaj ata që vinë dhe kështu me rap. Pra gjenerata e ardhë janë tre shekujt, al shekujt të parë që ka ardhë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Njerëzit dhe më të mirë ishin ata që e shoqëruan për nga merin Allah. Allahu azza wa jall e ngriti dhe e çmoi për nga merin Allah deri sa e bëroni që të jetë imam i një gjematit dhe më të mirë pas për nga merve të Allah. Që të trasbeton Abdullah Mesudi se Allahu azza wa jall ishi që i zemrat e të gjithë krijesave, zemrat më të mira ishin zemrat e për nga merve. Për këtë asi Allahu i shpalli për nga merve, i zgjodhi Allahu të jenë për nga merë, e pas të ishi që i tha sërish Allahu zemrat, dhe zemrat më të qiltër të më të pastër të më të mira ishin zemrat e shokve të për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye për nga merit të zgjedhur me famë ja zgjedhi dhe shok të di dhe i boni për kras të për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jall e dërgon për nga merin Allah në shekullin më të mirë, në mesin e njerëzve më të mirë, në qitetin më të mirë. Për këtë arsia Allah azza wa jall e çmoi qitetin e për nga merit Allah, dhe isa Medinja sot e kësaj dite thirët Medinja qiteti për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Allah azza wa jall e shenjë të rëj Medinën, tha për nga merit sallallahu alaihi wasallam, kja qiteti pastër i ndershëm, qiteti pejgamberit Allah. Këto anë është vendi ku Allah e çmoi Medinën. Allah garantoi riskun në këtë qitet. Allah azza wa jall ja ndaloi dëxhalit që koma e ti të shkel në këtë qitet. Allah azza wa jall e boni që imani dhe besimi të rikthehet në Medinë, si që ka lulzu dhe ka buru imani në nga qiteti pejgamberit Allah, do të rikthehet prap në Medinë. Si që tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, ja boni haram murtajeve, ja boni epidemive të dëpërtojnë qitetin e për nga meri sallallahu alaihi sallam. Allahu e shenjë të rëj Medinën, deri sa thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, hurma e Medinës, ilaq dhe mbrojtje nga sihri, vetëm hurma e Medinës. Dhe kja mendim Ibn Hajar al-Asqalani që anojnë në këtë mendim, nuk janë vetëm hurma të quajtur Ajwa, të gjithë hurmat e Medinës janë ilaç dhe mbrojtje nga sihrit, janë mbrojtje nga helmi. Allahu azza wa jall e shejtëroi Medinën ku e ndaloi që të thehet një deg në qytetin e pejgamberit Allahu. Ndaloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë vend që të kolosat që të pret bari për vetë se për t'ja dhon kafshëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndaloj se sendet e gjetura në Medinë të mirën. Allahu azza wa jall e ndërëj këtë vend, e bekoj ku e jetoj për nga meri Allah, nga se për nga meri Allah të gëzon të autoritet të madhë, dhe erisa e shenjë të roj dhe shtëp dhe gjamin e ti, ku thot për nga meri Allah, a i që e ban një namaz në gjamin time, e ka është për blimin sa nimi namaz. A i që e ban një namaz në gjamin e për nga meri të Allah, e ka këta shumë fishua shpërblimin sa nimi namaz. Të Allahu azza wa jall e shenjë të rëj këtë vend, të Allahu e bekoj për çka kështë në këtë vend u fal krijesa më me fam, e Allahu azza wa jall Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në këtë vend dhe pushon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra në qytetin më të mirë. Gjithashtu Allahu azza wa jall e bekoj këtë vend ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mes shtëpis time dhe mimberit tim a kopsht pej kopshtave të gjennetit, kopsht pej kopshtave të gjennetit, një pjesë e gjennetit në si përfaqin e tokës që Allahu azza wa jall e bekoj ashtë qytetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë dietar çka do të thot kopsht pej kopshtave të gjennetit, ka thonë ata në kohën e pejgamberit Allah kur ishin në xhamin e shoqëronin pejgamberin Allah e përkujtonin dhe banin ibadet, aq knajtësi të madhe përjetonin në shpirtat e tyre si me qenë gjennetin e Allah. Kja është një ndër komentit më parsor që i kanë dhonë djetarët e hadithit.
apo ka thon ai i cili ban ibadet në këtë vend, ke ibadet bëhet sebeb që të hije në kopshtet e xhennetit. Apo komenti tret, siç kanë thon muhaddithët, ka thon ki vend transmetohet, transferohet xhennetin Allah ditën e gjikimit. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mimberi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mimberi pejgamberit Allahut është mbi xhennetin e Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ki mimber do transferohet ditën e kiametit, do të jetë afër pusit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye, ai që ngjitet në këtë mimber, ai që jeton në këtë vend, nëse përbetohet për diçka rrejshëm, pejgamberi Allahut para lajmëron për një ndeshkim të madh. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që përbetohet tek mimberi i rrejshëm, qoftë edhe për një sivak rrejshëm, tha ati e ka plën mallkimi Allah dhe mallkimi me legve. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që ngjitet në mimberin e pejgamberit Allah dhe gënjen për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, let pregaditet për një vend në zjarrin e xhenemit.